suki e krasnice. Ku jetan? Përqev. Përqev, ku i bjanë cilin vend? Pekrina. Tërgëm, sa vjeqare je dhe një herë? 67. Qysh për një vetën me, me shnit? Për mirë, mirë, qysh të me cypa. Tërgëm, ti kur ke qenë Irina, atë ku kërë e kam vajzë në shpitane, qysh ka qenë jetë? Për lohë, mirë o ka. A ko një të fështirë? E shtirë o ka, në qysh të... Së kërë këtë në herë, ma. Sa në tarë familjes këni qenë, qysh këni? Jena ka në ulloj, ja dhe të vetë. Baba nona dhe? Baba nona me gjallarë, gërëtë me gjallarëve, halat. Jo, sa fëmini kanë? Na jena ka tri qika. Vesh tri vajza? Tri vajza. Vlas ki pas? Ja, s'ka. Sa u kanë e fështirë pa vla? Allah i bal. A t'ka mungu qdo erë me pas një vla? Allah i më ka mungu bal, sa me vanë. Ke pas djallë të migjës? As djallë të migjës, as baba jam, bis tri qika i ka pas, një i ka pas dek, dy i na met. Edhe ju dy vajzat, si vajzat reja, qa bëjshë atër në shpe? Atër një unë shku në shku edhe në si më shku. Heqa? Unë me modhja, unë ko gjyshja së më kalja. Se nuk t'la i ke me shku në shku? Pa ju ose pa të rejnë të minja, ja më shka se këtë gjonja, miru gjon, aja shkejke në shkullë, më të rajam, aja përru, aja u shko. U shko në shkullë, ka këllëdejnë fakultet. Edhe a mërzit që ti që së më ishe me shko? Po, Allah, këtë klausës por, këtë ja bësha detyrat. E për vjetë i heqë, aso ja bësha detyrat e klausës por. A ke ditë pas ke ditë? Po, që shtë të klausës por i disha, po tjera s'disha, Allah. Kështë ka mësu me shkru, ose a ke ditë me shkru? Po, me shkru pak veqemnin teme edhe që atë numrat si janë dhe u ke mësu si qikav. Tani, ti ke dalë edhe me gjaj, ke rujt gjaj? U më rujt gjaj, e ke na kërë la grun, i më shku mas babës, mas mi gjallarve, ke na kërë këtë njerë grun me drapen. E i bëj shumë duj, e mare shumë liftyra. Tana që të i kena bërë. A u kam punë e ljallëshme? Po ju kam pak, po s'kishtë qore, pa i bërë atërë s'ka posë, si maqinja, si për ju ndollë të ashti, për shingë grunin asë, s'ka posë, të nërë me gjonë, ljome në bëjshumë. Kështë boba jam e nona, e bëjshumë ljome në me kualë. E shtipshin ata grunin tani me atë të pljuetat, me atë të mljuesat, që mljuesat, e... Atë të pljëtën e qeshën për pjetë kështë mi hjedhë grunin. Mi hjedhë grunin me të pljëtë. Këki ka në fort? Për që ka me bërë atër qikat, përneshin edhe qikat me grau bashkë. Të rëgëm atër, a keni qëndisë? Kena qëndisë bëllë. Qa ke qëndisë? Apo dhe të shtënë. Kena vica, apo dhe në të mushënë, apo dhe në të lëfore, qezin e kena bërë. E mërë me në për ertë parë, që ki qëndisë edhe, kushtë kam sume? Vëllaj nauna. Për ertë parë, që arshaftë që shtë të gotë, e kena pas qëndisë me ljulla, e kena vizatë u vetë, që shtë me gazë vizatë. Në e kënë ku? Në e kënë gjojë shumë që shtë në për gazeta. Të farë ljulla, shi qëndisë shumë, i vizatë e shumë, me gazë, i qëtë shumë me letër vizlone. E bëjshu në gazin, e ja qëtë shumë qarëshofit, e lima që me ljullë, me ljullë tesë, e vizatë e shumë ljullën. Edhe o konë knatësia të? Shumë, shumë o konë vëna. Të rëgëm, a ke maru edhe qesë për vitë? Për, la, ku maru gjampira, ku maru bloza, me krabla. Ke ditë edhe me krabza? Me krabza, gjampira, për la vera. E ta shë apënën a i sen? Për të pënu që të kapak. Kapak? Naj qëropa, naj... Qëropa, jelika që se marëj. Të rëgëm tani, sa vjeqare ke qenë kur të kanë fëju atër me mësit ka që? Alloj, 17. 17? Për. Kusher me të kalëzu që të kanë fëju? Pa i baba kalëzaj ka tëre. A da, mërzit e të au gëzove? Pa, mërzit e ty bëndisha që ju në fëju, bile. Masove mureve? A i mas njove. Për më thëjnë gratë, je feju mëri, ku për shkën të ashtë i mas gjove, a i haqë ku shumë ngështë, isha. Të rëgëm qatë pronën kur të fejunë? Ollo, i kanë pru, që si prushin të nërë vëninë, ca paftë,
që se ljansha se qinin, se... Edhe tani ti me që ato... Për... Të të bëjsh aqesin. Shë unazet, fëstone, e kështu a ka pas? Për ju, atërë, s'kanë pru, vëshë basën prushin, adi, me pre fëstone, a materiali. E tani masove u martove? Për masove, 17.30, ju martu. Asë një vjetë pas kënë e të? Ja, herë, që më kanë ljohë me nej, ma shumë më kanë marë. Edhe të rëgëm, e ki po në erbashur të nga veç? Ja, kur veç një herë, kur ka pru parë, andi si pru shik të njëherë. E kum po një herë, ma kur. Si t'inza. A të pëlqaj, kurep? Pa i për? A të edhe nëse s'ka pëlqy, s'ke gudzo? S'ke pas qore, a i baba ku të feja, i këtë do të përshku. Të rëgëm, a kanë bo atëherë vajzat kanë a gjë, qysh ka qenë? Kanë bo kanë a gjë, gjëlla me, kështu me defa, këneshin qikat. A ko ishin për i me ato? Po, po i shka dy, na këna kojt paglec. Tane, kush ta kanë gjitë konën? Hola, hola. Hola man gjitë ke konën. Që i konë të marunë, marë ishin të nërë. E marë ishin konën? Po. A ti të burja kanë bo dorsëm kur kishë? Po, kanë bo dorsëm e të pona. Të rëgëm atër qa prega ditë në dorsë, ma qëfar ushqime? Po, ushqime atër u konë me kazona, adin? I marishin vigat kështu dhe kazoni malat të preshin veqa ljupa. E marej ka i kohori, marej ke mesh. Grot që qënë pite me pit. Atër ka njek ma shumë grot. Pite me pit të duke një avë dit me talu për dashma. Më bo pregaditje. Për, me bo pregaditje. Një avë. Të rëgëm që ke pos vesh kër ardhen me të martë? U që kom pos vesh 2000 e mitanë. Atër s'ka pos vele. E dimi e me ta një shko në ose, për i bëha lëla. A ka pos kire me qardën? Me kire të ljota me qilima. Me qilima? Me koali, jë mërë. A o të të qëpi koalve, jo? Bëha lëla, jë totë. Këtë të burë që është preten, që është? Mirë, ja, mirë, këtë preten, mirë. Këtë gjitha atë? Vjerë në këmë gjithë, një këna të burët, që është të ndosë, në kush ka qilohë. Tani të hanën, a dole me të gratë? Për të hanën, tani vishën, mi pa një usën kështë. Kështë në rejtë që ty? Për një kënate jemja. A u do kështë mirë? Për mirë, mirë. Që ne që si bëjshën flekë, kështë gjesta gjesta e zdit një farrodhokë që të e qetësin. A të lungat? Për, një farrodhokë që shtë një amarejshu me lungë, me që se uj me flekë. I kene ndrejtë vetë? Ja, i kena ndrejtë. A tu dytë të parat martesi, që shkanë qenë? Që shkë kaleshe me virën? A po të virën, a virën? Virën, veç virën. Që shkë kaleshe? Mirë, vëllë, mirë. Ma ke ditë me përgaditë, pas ke qenë shëmeri? Vëllë, ju. Veç bukë kalamujët, a ju gjyshë, a unë ka palmëso. Me talu baba, me talu e shmë rike të krytë. E se qikë se kive shkur të vistuji. E dhe a deshe tani me përgaditë? Bukë kalamyët, a dikur tani kër e rranë usë mësëvë, aja kënata mësëjë. Kënata. Tani masove hinën magje? Mas 6 jave, bëlla. Qëli ka qenë ushqimi i parë që e ke pregadit? Allohi, bukë mëru me kumshli. Edhe... Na i gjellë. Që si gjellë, na mësëjke që shmi maru pasullin, që shmi maru qërbat, kumpira, kaqika, që si senësh. Të rëgëm kërë martove, qatë blejtën, qëfar të isha? Loj, dimi që... Se katë, kanë thonë atër me katë? Për me katë, ja tre katë i këmë posë, dimive. Ma shumë i. Atë ka qitë vjera në përkëshin? Jë më dollë në përkëshi. Atër kanë qenë adetet më të mira? Për, shkëshëm në përkëshi, dhe të bëshin tani shkëshëm të një shpi, dhe të bëshin krejt grotë, vishin me mu, këshë tjerat më shku në përkëshi tjerë. Atër ka pas ma jeshi, ma mirë ka qenë me doa. Tash për morën nusët, as ditën e grosë për morën tash. Jo. Të rëgëm sa fëmi i ki? 7. Ma shumë, sa djemë sa vajza? 3 djemë e 4 vajza. Aj, të rëgëm drejt, aj, dhe ma shumë vajza ta djemë. Valoj, drejt me të kardu, qike në modhe du ma shumë ti. E para? E para. Tani du djemë, edhe qika tjera, veç ma shumë ti qike në modhe. E po thmine pare dojnë krejtë, të rëgëma i ke martu të gjithë. Krejtë i ku martu. A kanë gjinë me mëset, apo i kanë gjinë? Valo, jo me mëset, krejtë i ku më fejhur, krejtë me mëset. Burët po besoj që javë ka gjithë.
Reja të ja i ke dalë me këshyrë? Baloj, dhe për dhe ju. Djoli ka këshyrë, kërë ka përqyrë djoli të dhe mu. Qështë e ka dalë me të? Mirë t'i be. Dy kam në Gjermani, nja kam këtë. A ke shku në janë në Gjermani edhe? Për ju më ka. Qështë e ka dalë? Mirë t'i be. A ishë mirë atja jo? Baloj, mirë. A kështë e jetu atje, më smu këtë në Kosomë? Po, kësha jetu dhe s'kësha jetu. Një pambesa? Po, kletë janë tonë. Tregojmë, ashtë dashtë një ma dhe kur t'ki një pa dhe? Valoj, bëllë, ma fërë t'i du një pa se djemë të mi si këmë posë. Pse? Pse t'u ishtë? Shumë pëdushin, a. Tash edhe ki ko, mu merë me ta me... Valoj, pasha dhete shumë pëdushin të vljode ta. Tregojmë, bashurë e ki janë dhe gjo? Iu, në luft të dikë. A është jetë e fështirë pa bashurët? Paj për, valoj. Po ta është kjetë? Për djemë, me se i kam e qikate. Qikata po vinë me najtë? Për, pa vinë. Se i kam jashtë të tri qika, i kam jashtë një këtë. Vesh në djole një qike paske këtë. Këtë në kërbet? Këtë. A kanë qenë si vjetë në Kosovë? Për, jo në kohën vjerës, kanë bodosë, maj djole i madhe, kam artu djolin. Që shka qenë dorës I thesha djoli, djoli jam në shpim bane, natën e dasmës. Me të pona, me muzike, kena pos, natën e dasmës. Shumë mirë. Qa pregaditë tja, a që të naj baklava? Po, baklava. Të spishtë këtë në herë, që shqeqën, të spishtë baklava, bukën kohorje, pruni. A për të pëlqenë në restorane që për bojnë tash dasmës? Po, mirë për bojnë betë. A ma mirë tasha atëherë që shka qenë? Vëlloj atëherë me qyrë pa të bëshin, kësi seni s'ka posë, jë përqesin të lëfar seni këtu në atëherë. Ma mirë. Edhe tash këtë një vend burra e gro, atëherë s'kanë qenë? Jo që farë atëherë, burrat ka në hëngër bukë veç, gratë veç. Që ke kaluti me bashkëshortin, sa ka qenë këtë? Mirë. Ja, mirë, këmë kalu. Po, të regëm për rinjë në ditët e sëtë apo të pëlqenë? Vëlloj, dhe i Sa ju ka u prespekti tash një? Ja, sen si këti njëherë kërkon heq. Kina i përësi që ju kështë? Djande, qikave. Qëka? Ty në tri javë. A ju kështë dhona i këshila, ju kështë bërtit në i sanë? Pa, ju kështë bërtit, pa. Mi thonë, respektoni ma shumë të më shumë? Respektoni familje, respektoni krejt, dashamirt. Që po kalon këtë mbaj? Mirë t'i be. Që sa dhe t'a? 4 ditë. Apo të bënë hajrë? Po, mirë. Kënë kjo arë këtë? Që aty 3 shuqe i kam me viti. A, me shuqe kjo? O, me shuqe. I ki shuqe të shkollës, apo? Jo, shkollës këtë qenë? Shtë burë të temë, këtë nga atë, grune e mingë se kam me viti. Edhe veni bashkë. Për knaqëm. Qa bënë kur të kitë të shpija atje, kur i e lirë, që ka bënë? Valohi, që shtë mare i kapak. Se sen zbaj, reja su mlenë. Boshë që a ke bosi? Për loj boshë që për dhe spisa dhe patligjona. Sa me qukurë? Sa me qukurë, që të pak. Të rëgëm, kënë e kështë falendru për mes kamerës, me përshëndetë i t'ingur bërë? Për, mas por ishtë shpitimit, folja, bekimit, selvetit, edhe këjtë familjen si i kam gëmletë. A ju kështë dhonë, hajdi ma shpesh Kosovë të nona? Po, hajdi ma shpesh të nona. Nona mërzitet për juve? Vëllë, mërzitet nona bëllë. Apo të mungojnë? Vëllë, pa. Si në gërbet ma. Një pat vëllë bëllë, u merë molli për ta. A ki me shku kësë me? Më si për që ta zhëllë e adjo. Edhe një adjo? Po. Sa ki me najtë atje? Rri 3 mujë. A një për u knasë? Po, 3 mujë rri, shkete qika, shkete djoli. E ki ofër? Po. E dërumën e të falenderoj shumë për kohën edhe që më të regove. Faleminderit shumë për juve.